Shikues nderuar, selam aleikum. Mirë se takohemi në këtë emision special dhe festiv me rastin e festës së Kurban Bajramit. Më lejoni që në emër timin dhe të stafit të PIS-TV-s t'u uroj këtë festë madhështore duke dëshiruar që Allahu t'u pranoj veprat e mira dhe adhurimet e këtyre 10 ditëve të para të muajit Dhulhigje, që janë njëkohësisht edhe ditët më me vlerë, që Allahu t'u pranoj sakrificën kurban e po ashtu haxhinjve tanë që Allahu t'u pranoj ritualin e haxhit. Në këtë emision festiv me mua në studio do të jetë kolegu Bujar Isma që njëkohësisht do të shpalos programin e këtij programi festiv. Selam aleikum Bujar. Aleikum selam Egim për herë Bajramin. Për herë Bajramin edhe juve. Faleminderit shumë. Shpresoj që do të kalojmë bukur, të dashur miq, urime festa e Kurban Bajramit. Shpresoj se do të kalojmë qaste të bukura së bashku. Është kjo festë e madhe që i gëzon të gjithë muslimanët kudo në mbar botën. E sigurisht në veçantë janë të lumtur ata të cilët po realizojnë ritualin e haxhit. Ndërkohë, ne sot gjatë këtij emisioni festiv të drejt për drejt do të shpalosim materiale të ndryshme që kemi përgatitur ekskluzivisht për juve. Normalisht se do t'ju mirëpresim edhe juve që nga ky moment që të na telefononi dhe të uroni Bajramin për neve këtu në studio, por edhe për të gjithë ata të cilët dëshironi t'i përshëndesni dhe t'u uroni këtë festë. Ndërkohë, do t'i përmendë shkurtimisht disa prej materialeve kryesore që do të shkojnë gjatë këtij emisioni festiv. Do të sjellim reportazh që flet për haxhin ndër vite, pastaj do të kemi edhe një material që flet për kurbanin speciale këtë herë. Për herë të parë këtu do të jetë dokumentari që flet për ujin Zemzem, të cilin e kemi përgatitur dhe do t'u sjellim gjatë këtij emisioni inshallah. Do të sjellim gjithashtu edhe materialin të cilin të gjithë ju po e prisni që ta shihni nga momenti i nisjes së haxhilerëve për në Qabe. Kemi qenë kolegu Vegim Rashidi ka qenë në aeroportin e Prishtinës dhe ka intervistuar disa prej haxhilerëve të cilët me shumë emocion kanë folur dhe kanë treguar se shumë të lumtur janë se po shkojnë në Qabe, të cilët tashmë janë atje dhe po kryejnë ritualet e haxhit. Gjithashtu do të sjellim edhe një material që ka të bëjë me Qaben, do të kemi korrespondent të ndryshëm, do të mundohemi të flasim me hoxhallar të ndryshëm që gjenden në Mekë dhe të na përcjellin atmosferën që po mbizotron atje, të na sjellin gjithashtu të na përshkruajnë edhe emocionet e haxhilerëve të cilët tashmë sigurisht janë rikthyer janë në Mekë dhe kanë përfunduar ritualin kryesor të haxhit që është shtyllë e haxhit, pra Arafatin, i cili dje ka qenë i veçantë për haxhilerët. Për këtë veçanti do të flasim edhe më vonë. Do të flasim edhe me hoxhallar të ndryshëm, por mbi të gjitha do t'ju presim edhe juve që të na telefononi për të na uruar festën edhe për t'i përshëndetur më të dashurit tuaj. Dhe mendoj se Vegim është e udhës që fillimisht të ndjekim materialin që ka të bëjë me urimin e Bashkisë Islame. Të dashur miq, zëvendës kryetari i Bashkisë Islame Reshat Mexhiti ka uruar dje të gjithë besimtarët e vendit tonë dhe të gjithë shqiptarët kudo që janë për festën e Kurban Bajramit. Të ndjekim materialin e parë në vazhdim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Në emër të Allahut mëshiruesit bërmirësit. Falënderimi është për Allahun krijuesin e gjithësisë. Salavat dhe përshëndetje përcjellin për të dashurin ton Muhammedin alayhi salam. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, familjen dhe pasuesit e tij. Besimtarët të nderuar, vëllezër dhe motra, qytetarë të nderuar të Kosovës. Nesër, ditë e diel me 11 gusht 2019, i përputhshëm me 10 Dhulhigje 1440 Hijri, është dita e parë e festës së Kurban Bajramit, të cilën besimtari e zbukuron me faljen e namazit, me përkushtim, sakrificë e flijim, therrjen e kurbanit vetëm për hir të Allahut xhalla sha'nu. Me këtë rast, me lejoni që në emër të kryesisë së Bashkisë Islame të Kosovës, organeve dhe institucioneve të saj, në emër të Miftijut Naim Efendi Tërnava dhe në emrin tim t'ju drejtohem me këtë mesazh urimi, duke lutur të madhin Zot për miqenje, lumturi, mbarësi e begati. Festa e Kurban Bajramit reflekton në mënyrën më të mirë për mësimet hyjnore për barazi, drejtësi, unitet, solidaritet, bamirësi e sakrificë.
Parime këto që bëjnë njerëzimin të manifestojnë në të mirën dhe në atë që e do krijuesi i gjithësisë. Besimtarët të nderuar, Kurban Bajrami vjen pasi besimtarët kryejnë haxhin dhe thirrin kurbanin. Në haxh, besimtarët shprehin në mënyrën më të mirë barazinë e unitetin që shfaqet në një atmosferë krejt të veçantë, me rregulla e norma të veçanta, në kohë dhe vende të caktuara, ku dominon respekti e mirësjellja ndërmjet të gjithëve, ku shfaqet dashuria ndaj Allahut xhaleshanuhu dhe ku shprehet padalushmëria mes njerëzve të vendeve etnive të ndryshme. Sot dhe në ditët në vijim, miliona haxhiler ditët i kalojnë në vendet e shenjta nga Arafati, Muzdelife, Mina dhe Mekeja, duke lutur Zotin dhe duke shprehur për kushtimin e tyre ndaj Tij. E në këtë vend të bekuar janë edhe haxhileret nga trevat tona, për të cilët lutemi që Zoti t'u pranoj haxhin dhe ibadetet e tyre. Festa e Kurban Bajramit, përveç që reflekton adhurimin e krijuesit fuqiplot, në vete ka dhe simbolikën e flijimit që të ne vijen nga koha e Ibrahimit a.s. e që për mision ka vlerat e humanitetit, solidaritetit, bëmirësisë e mbi të gjitha arritjen e devotshmërisë, sepse edhe flijimi i kurbanit që e bëjmë me këtë rast nuk ka për qëllim vetëm derdhjen e gjakut, por mbi të gjitha arritjen e devocionit. Allahu i gjithëmëshirshëm në Kur'an thotë: thuaj, namazi im, kurbani im, jeta dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun. Në këtë ditë festë e gëzimi, ftoj të gjithë njerëzit vullnet mirë që të jenë më human e solidar, më mëshirues e tolerant, të ndihmojnë njëri tjetrin, skamnorët, jetimet, të ngratët, të vetmuarit dhe të gjithë ata që kanë nevojë. Njerëzimi duhet të kultivojë vlera për një jetë më të mirë, për një shoqëri të shëndosh, për një unitet dhe vëllazëri të mirëfillt. Besimtarë të nderuar, duke falendëruar Zotin e madhruar për të mirat që na ka dhënë në vendin tonë, ju ftoj që sa më shumë ta kujtojmë krijuesin dhe të jemi sa më solidar ndaj njëri tjetrit. Në prag të festës së Kurban Bajramit, me lejoni që edhe një herë t'ju uroj të gjithëve shëndet, lumturi, begati, mbarësi, harmoni, dashuri dhe paqe mbi mbar njerëzimin në tërësi dhe për besimtarët në veçanti. Me fat, Kurban Bajram. Atëherë të nderuar teleshikues, sapo ndoqëm urimin e zëvendës kryetarit të Bashkisë Islame të Kosovës, Reshat Mexhiti, i cili uroi besimtarët për këtë festë të veçantë të Kurban Bajramit. Njëkohësisht zëvendës kryetari Mexhiti zëvendësoi urimin tradicional të muftiut Tërnava, ku ai u drejtohet besimtarëve musliman në rastin e festës së Bajramit. Kësaj radhe muftiu Tërnava bashkë me 1080 haxhint ka shkuar për të kryer ritualin e haxhit. Ndërkohë që ne do të vazhdojmë me programin festiv këtu në studio, do të sjellim atmosferën nga qytetet të ndryshme dhe në linjë telefonike kemi korrespondentin Ilir Ademi me cilën do të flasim për atmosferën e Bajramit në Tiranë. Ilir, ju kemi në linjë? Po, përshëndetje. Përshëndetje, selam aleikum Ilir. Urime festën e Kurban Bajramit. Urime për haj Bajramit e për ju. Faleminderit. Si është atmosfera në Tiranë sot? Atmosfera si çdo vit edhe këtë vit ndjej gëzimi dhe atmosfera e festës së Kurban Bajramit. Besimtarët u drejtuan qeshit Skënderbej për të falë namazin e Bajramit. Po pas për të ruar një ditë, tashmë janë kryer po themi kurbaneve të tyre për të bërë kurban, për ta plotësuar ditë adhurimi, dhe më pas drejtohen sofrat e tyre për të gëzuar dhe për të festuar më tepër, dhe pastaj vizitat e po themi atmosferës së kësaj dite. Po falja e Bajramit u organizua si gjithnjë në sheshin e Tiranës? Kishte shumë besimtar? Po, në shesh Skënderbej, hutbën e kësaj feste mbajti kryetari i komunitetit musliman, Bujar Tahiu. Ai theksoi se Kurban Bajrami është një lloj reflektimi dhe një lloj shprehje e bindjes adhurimit ndaj Zotit, ashtu siç Ibrahimi a.s. tregoi bindjen e tij ndaj urdhës të Zotit për të bërë kurban, edhe ne gjithë muslimanët bëjmë kurban, të gjithashtu mundohemi të reflektojmë bindjen ndaj Zotit në çdo aspekt të jetës. Po, ka pasur interesim të besimtarëve për të bërë sakrificën, për të prerë kurbanët e tyre? Po, ndije po themi sapo u larguan nga shesh Skënderbej, nga falja e Bajramit, gjithë
Shone për kafaneje, për lokale pak për të ruar e për poshuar, po Kurban Bajrami ka tjera obligime, kështu që nxituan pjesa e madhe të shkojnë që të presin. Dhe sigurisht tani më qytetarët do të shpërndahen për të vizituar familjarët e tyre për të uruar Bajramin. Po, patjetër, normalisht. Ilir, faleminderit për atmosferën që na solli në studio nga qyteti i Tiranës. Urime Bajramin edhe një herë juve dhe gjithë shikuesve tanë në Shqipëri. Dhe të ishte ky korrespondenti ynë nga Tirana, Ilir Ademi, ndërkohë që ne do të vazhdojmë këtu në studio. Po, sigurisht që haruam ta pyesim se si është moti atje, sigurisht që është ngrohtë, është edhe në vendin tonë në mëngjes herët ishte freskët, por qysh herët përsëri filloi të bëhet vap dhe sot temperaturat pritet të mbrinë deri në 35 gradë Celsius dhe është mirë që qytetarët, besimtarët që do të qarkullojnë të kenë një shishe ujë me vete dhe për të freskuar kohë pas kohe. Është Bajram dhe normalisht që do të kenë më shumë angazhime, ndërsa tani do doja që të ndjekim një material tjetër vegim që flet për haxhin, po para se të ndjekim këtë material, më herët më përmende një kuriozitet, ta quajmë një djalosh I cili kishte shkuar në mënyrë të veçantë këtë vit në haxh, apo jo? Po, gjatë këtyre ditëve kemi ndjekur raportime të mediave të ndryshme se një djalosh 28 vjeçar ka udhëtuar 9000 kilometra në këmbë për të shkuar në haxh. Madje gjatë këtyre ditëve, meqense jemi në 10 ditët e Dhulhixhës janë mjaft të vlefshme, janë ditët më të vlefshme të vitit, ai edhe ka agjëruar, pra edhe ka ecur edhe ka agjëruar sigurisht një gjë mjaft e vështirë. Ky 28 vjeçar nga Indonezia ka bërë këtë sakrifisë të jashtëzakonshme vetëm e vetëm për shkruar në haxh. Muhammed Hamim ka bërë pra 9000 kilometra, ku edhe ka arritur në Mekë për të kryer ritualin e haxhit. Ai nis nga qyteti I tij lindjes dhe udhëtimi ka zgjatur për një vit të plot. Ai ka kaluar në shtete të ndryshme siç janë Indonezia, Malajzia, Tajlanda, Myanmari, Burma, India, Pakistani, Omani, Emiratet e Bashkuara ishin disa nga vendet që ai ka përshkruar gjatë udhëtimit të tij në këmbë. Madje kishte deklaruar që këtë e ka bërë për atë që është synimi I secilit për nesh, pra për të arritur kënaqësinë e Zotit, pra të kryer ritualin e haxhit. Po, ai ka thënë se gjatë udhëtimit ka fjetur në xhami dhe në shtëpi të ndryshme, ndonjëherë ka bërë kamping edhe në pyje, sepse është dashur të kalojë edhe pyje të ndryshme dhe se qytetarët e vendet të ndryshme të cilat ai ka kaluar I kanë dhënë ushqim. Madje ai ka deklaruar thotë asnjëherë nuk kam kërkuar për gjithnjë takoja njerëz të mirë që dhanë ushqim dhe furnizime të tjera. Dikur fshatarët thotë fshatarët në Myanmar më ushqyen. Dhe pra ishte kjo një sakrificë e jashtëzakonshme që kemi lexuar. Çdo vit kemi ishte para disa viteve edhe një rast tjetër me dron. Po qarkullon edhe këtë vit një fotografi. Është riaktualizuar një haxhin nga një shtet afrikan, ka qenë nga Ghana, ka gjetur një dron I cili ka takuar mediave turke dhe duke mos ditur çfarë është, u ka dhuruar atyre se ka gjetur këtë pajisje dhe ka pyetur çfarë është kjo, dhe kur I kanë treguar se është një pajisje për që xhiron nga ajri, do të thotë ai ka ardhur interesant dhe ka pyetur a ka diçka një pajisje të tillë që do të mund të më dërgonte në haxh dhe mandej gazetarë dhe këto media turke, të cilat kanë qenë pronare të këtij droni, e kanë raportuar të ngjarje dhe ky lajm pastaj ka shkuar edhe tek autoritetet turke, të cilat pastaj kanë dhënë interesimin dhe kanë pëlqimin e tyre për dërguar të besimtar në haxh, fillimisht pati vizituar Stambollin dhe Ankaran, pastaj pati kryer edhe haxhin. Dhe kjo është e mrekullueshme normalisht. Edhe tani të dashur miq, le të ndjekim së bashku materialin që kemi përgatitur për ju që flet për haxhin. Si një nga 5 shtyllat e fesë islame, haxhi është një detyrim fetar që duhet të kryhet të paktën një herë në jetë për të gjithë muslimanët e rritur, të cilët janë fizikisht edhe financiarisht të aftë për të marrë këtë udhëtim. Allahu fuqiplot e bëri obligim kryerin e haxhit për muslimanët në vitin e 9 të Hijrit. Ndaj Muhamedi a.s. ka bërë vetëm një haxh edhe ai ka qenë haxhi I lamtomirës, në të cilën morën pjesë rreth 100.000 besimtarë nga mbar bota, të cilëve I dërguar I Zotit u porcolli mesazhe shumë të rëndësishme për jetën e kësaj bote
edhe botës tjetër. Për haxhin në traditën e profetit Muhammed, apo në hadithe, gjejmë se Muhamedi, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin për të, ka thënë: Islami ndërtohet në 5 shtylla, dhe një nga shtyllat është haxhi. Shpërblimi i personit, të cilët i pranohet haxhi, është xheneti. Ai që kryen haxhin, duke mos folur gjëra të kota dhe duke mos kryer vepra të mbrapshta, do të kthehet i pastër nga gjunahet, sikur në ditën e parë të lindjes. Në kohë më të lashta, ashtu edhe në disa dekada më herët, pavarësisht infrastrukturës, shkonin për të kryer ritualin e haxhit, duke shpresuar për pranim të këtij adhurimi kushtuar Zotit mëshirëplot. Udhtimi kryesisht bëhet nëpërmjet kafshëve dhe fillonte disa muaj para kohës së haxhit. Pavarësisht prej vendeve nga vinin besimtarët, ata udhtonin me deve, kuaj dhe kafshë të tjera që shërbenin atë kohë për udhtime të gjata. Me kalimin e kohës, këto vende të shenjta bëhen me infrastrukturë të përshtatshme që ofrojnë mundësi dhe hapësirë të mjaftueshme për miliona besimtarë në të gjithë botën. Ndërshëm edhe këtë material shikues ndërror që foli për haxhin, ndërkohë ne do të vazhdojmë tutje këtë emision festiv, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë telefonike me hoxhën Enis Rama nga Mitrovica, me cilin do të flasim për atmosferën që ka filluar, pra atmosferën e Bajramit që ka filluar në Mitrovicë. Nëse hoxhën e kemi në lidhje do ta inkuadrojmë. Alo hoxh. Ja. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Urime Bajramin. Faleminderit Allahu dhe juve për hajër stafit juaj dhe gjithë shikuesve të TV-t, Allahu ju përgat udhëlime dhe për hajër e të tjerë mire ngrime. Amin, faleminderit shumë hoxh. Si filloi dita sot? Mirë, kaloi shumë mirë, alhamdulillah. Do të thotë si zakonisht u mbledhëm në xhami për namaz sabah, pas namaz sabah ligjërat e zakonshme deri në Bajram. Pas i falem Bajramin, bajtëm hutbën e zakonshme, pastaj vazhdimet me xhamatin, alhamdulillah kemi kaluar për mrekulli, xhamat ka pas shumë. Dhe kjo është vetëm fillimi normalisht. Por dhe kjo është vetëm fillimi. Po, në shumë të xhamatit, kjo që bënte me xhamin përfundoi, tash çdo kush vazhdon formën e tij me gëzuar dhe me premtu Bajram në familje me dashamir, alhamdulillah, edhe pjesa e dytë po vazhdon mirë, shumë mirë është, alhamdulillah, një atmosferë këndshme shumë. Po na vjen mirë. Hoxh, çfarë zgjodhet të thoni sot besimtarëve në hutbën e Kurban Bajramit? Boja të drejtën, sot në hutbë dhe të ndërlidhem me Kurbanin, për që është Kurban Bajrami dhe njerëzit e thirrin Kurban, dhe preferova që ta bëj një udhëtim të Kurbanit dhe disa mesazhe nga historia e tij. Bajrami, faktikisht Kurbani përmendet që nga koha Ademit alayhis salam, kur 2 vite Ademit alayhis salam thërën Kurban, dhe nga njëri u planua, nga tjetri nuk u planua. Dhe ai që nuk i planua Kurbanin, dhe ai që të reflekton ka shqivetës si, për shikar ku ka gabuar, ai fatkeqësisht e kërcëni vllahën e tij për ta vrarë dhe kështu veproi. Dhe thash xhamatit që njëri mund ta bën adhurimin, por njëri dikën ta fisnikron, po dikën ndoshta ta bën të kundërtën. Prandaj ne jemi të obliguar që ta tekalojmë aspektin formal dhe të lejojmë në të përshtatshme. Dhe Kurbani me gjitha që është për viti, besimtarit nuk dikohet nga Kurbani, nuk vjen si me të duhura, ka mundësi që të vazhdon të bën keq. Tjetëra përmendet gjithashtu bujar nëse më lënë vazhdu. Po. Do thotë që gjithashtu historia e Kurbanit lidhet me Ibrahimin alayhis salam, me birrin e tij që u sakrifikuan në përtes në mas të lartë, edhe pse kërse e rënd për ta, megjithatë u sakrifikuan dhe me karishmëri më të plotë i mësuar unit të Zotit. Një bëja që të veçanta në këtë aspekt bujar është se Ibrahimi alayhis salam dhe Ismaili alayhis salam, historia e tyre e Kurbanit lidhet edhe me ndërtimin e Mekës. Mekja ishte një vend i praktikosur, një vend i boshatisur, një vend pa i pak mbjellura, dhe aty Ibrahimi vendosi familjen e tij. Nga kjo sakrificë e familje u ndërtua një qytet i cili më vonë u shëndua në qendër të dijes, të udhëzimit, të orientimit, të aktivizimit e kështu me radhë. Andaj këtë me lidha dhe i thash xhamatit se
Kurban ka mëson se ndërtimi i vendit që të është faktor që të bëhet një sakrificë. Andaj apelova tek ligjit që të sakrifikojmë për vendin tonë më tepër, të mundojmë më tepër, të jemi të gatshëm të ruajmë çmimin e ndërtimit dhe të ardhmës, dhe me një fjalë thash të bëjmë edhe ne kurban për vendin tonë, sikurse u bë kurban i Ibrahimit për Mekën dhe zhvillimet e metodikës. Këto ishin disa porosi të kurbanit, patrit të kërtet me po kryesisht mesazgjati, që porosite që të marrim mësim nga historia e kurbanit, ndikimi i tij tek njerëzit, që ne të vazhdojmë të tutje me këto porosi dhe këtë mesazhin të ardhmë. Po, hoxha, duke qenë se ju vazhdimisht jeni me shikuesit në emisionet tuaja, cili do të ishte mesazhi juaj për ditën e sotme për shikuesit? Po në fillimisht uroj të gjithë për këtë festë të bekuar të Kurban Bajramit. Nështë Allah në mënduar që në gjithë shtëpi të ndërtënan dashuria, respekti dhe mbarësia në çdo punë. Ndërsa se për këtë mesazhi nuk dua që të larg ato që ka thënë Hoxha, ti të sinqert, të duhemi si duhet, të punojmë, të angazhohemi, të marrim cilësitë e Zotit dhe me këto mësime të ndërtojmë vendin tonë, të ndërtojmë familjen tonë dhe së bashku të rrugë negative. Kemi shumë punë për bërë, andaj duhet sakrificë, duhet mund, duhet lodhje, kemi të gatshëm të paguajmë çmimin e vendit tonë. Jo vetëm të vjelim mirësi dhe begati nga vendi jonë, po kemi të gatshëm të kontribuojmë, të sakrifikojmë dhe të mbjellim që të kemi nesër çfarë të vjelim. Zoti na ndihmoft dhe Allahu na dhaj sukses. Amin. Faleminderit shumë Hoxha, edhe një herë urime Bajramin edhe shpresojmë që vazhdoj të eci shumë mirë kjo ditë. Rrugë suksese, kaloni si është më mirë, Zoti ju ruaj. Faleminderit shumë, selam aleikum. Ishte pra ky Hoxha Enis Rama i cili përcolli dhe mesazhin e Bajramit që ju drejtua besimtarëve në xhami, por që patëm rastin të dëgjojmë edhe ne dhe shikuesit në përgjithësi. Begim zakonisht na sjell ti materiale të ndryshme, na sjell edhe kuriozitete që kanë të bëjnë me haxhin. Po, me që pak më parë folëm për sakrificën e veçantë që një iri 28 vjeçar kishte bërë nga Indonezia, duke udhëtuar 9000 kilometra për në haxh. Një lajm tjetër që lidhet me vizitën e Çabës për kryen e ritualit haxhit vjen nga autoritetet saudite, të cilat kanë mirëpritur familjarët e viktimave të sulmit terrorist që ndodhi muaj më parë në qytetin e Christchurch në Zelandën e Re. Të dielën e kaluar, grupi 3 i familjeve të viktimave të sulmeve terroriste në këtë qytet u prit në aeroportin ndërkombëtar të mbretit Abdulaziz në Xhidde. Familjarët e dëshmorëve janë këtu për të kryer haxhin si mysafir special, kanë thënë autoritetet saudite. Pra kanë qenë rreth 200 Po, kanë qenë rreth 200 besimtar, familjarë të viktimave, pati 50 viktima dhe mbi 100 të plagosur nga sulmi terrorist. Familjarët të këtyre viktimave sadopak kanë pasur rastin që tu lehtësojnë këto dhimbje, të shkojnë të vizitojnë Çabën. Sigurisht luten edhe për paqe dhe harmoni. Ishin të lumtur kur kanë mbritur atje dhe kanë shprehur edhe falëndërime mirënjohje sepse njerëzit kujtuan për ta në këtë rast edhe mbreti i cili i ka ftuar që të jenë mysafir në Çabe. Patjetër. Ndërkohë që ne të nderuar televizionistë tani do të ndjekim një material për Kurban. Ne ndjekim materialin vazhdim, pastaj rikthehemi me pjesën tjetër të programit këtu në studio. Festa e Kurban Bajramit është e shoqëruar me adhurime të shumta që besimtarët ia dedikojnë vetëm Allahut, krijuesit të gjithësisë. Ndër rituale është therrja e kurbanit që ka disa kushte dhe specifika, të cilat duhet t'i ketë parasysh secili prej besimtarëve që do të prej kurban. Ndër to janë të jetë nga bagëtit, deve, lop, dele apo dhi. Allahu i madhëruar thotë që të dëshmojnë dobit e tyre dhe të përmendin emrin e Allahut në ditët e caktuara mbi kafshët për kurban, të cilat u ka dhuruar ai. El Hajj 28. Të ketë plotësuar moshën e duhur për kurban. Deveja duhet të jetë jo më pak se 5 vjeçare. Lopa duhet të jetë jo më pak se 2 vjeçare. Ciapi dhe dhia duhet të jenë jo më pak se 1 vjeçare. Dashi dhe delja lejohet duhet të jetë jo më pak se 6 muajsh.
Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: mos therrni për kurban përveç atë që është në moshën e duhur, por nëse kjo gjë është e vështirë për ju, atëherë therrni qenç 6 muajsh nga delet, të jetë pa ato mangësitë e cilat e zhvlerësojnë si kurban. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur u pyet se cilat mangësi duhet shmangur nga kurbani, tha: e verbra e qartë, e mangëta pa tru, qalamania e qartë dhe sëmura e qartë. Të bëhet kurbani në kohën e duhur, pra ditën e Bajramit, pas faljes së namazit dhe 3 ditë të tjera pas tij, para perëndimit të diellit të ditës së fundit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kush therr kurbanin para faljes së Bajramit, atëherë duhet të therr një tjetër në vend të tij, dhe ai i cili nuk ka therrur deri pas mbarimit të namazit, atëherë le të therr me emrin e Allahut. Bismillah. Vazhdojmë tu të shikues nderuar. Ky është emisioni festivi Kurban Bajramit këtu në PIS TV. Shpresojmë që po kaloni çaste të bukura me ne. Dhe ndërkohë ne do të vazhdojmë me materiale të tjera, vegim. Keni nxjerrë gjithashtu edhe statistikat për haxhilerët që kanë shkuar këtë vit në haxh, apo jo? Në vazhdimsi po flasim për haxhin, meqense është rituali shtylla e pestë e Islamit, po flasim këto ditë pra haxhilerët kanë shkuar për të kryer këtë ritual, për të vizituar të vend të shenjtë dhe statistika të ndryshme të autoritetet saudite tregojnë se këtë vit kanë rreth 2 milion haxhin të cilët kanë shkuar për të kryer ritualin e haxhit. Statistikat e sakta të vendeve të cilat kanë shkuar flasin deri para disa ditësh janë nxjerrë këtë statistika, kanë qenë nga 1.800.000 haxhiler, nga Arabia Saudite kanë dominuar 600.000 besimtar. Pastaj vjen Indonezia që ka dërguar një numrin më të madh të besimtarëve, 221.000, Pakistani me 170.000, Bangladesh me 127.000, Egjipti me 108.000, Irani me 86.000, Turqia dhe Nigeria me nga 79.000, Algjeria me 36.000, Maroku me 31.000 dhe pjesa tjetër, po ashtu rreth 600.000 janë të kombësive të ndryshme ku hyjnë edhe haxhilerët tanë 1.080 haxhin, po ashtu nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga vendet të ndryshme të Ballkanit. Disa statistika të tjera thonë se nga këta 1.800.000 haxhi që ishin të regjistruar para fillimit të ritualeve të haxhit, 1.082.228 ishin meshkuj dhe 780.681 ishin femra. Po ashtu një statistikë tjetër, një kuriozitet rreth haxhit dhe Çabes tregon se mbulesa e Çabes ndërrohet çdo vit gjatë kohës kur haxhinët shkojnë në Arafat, pra është ndërruar po ashtu gjatë ditës së djeshme. Pra mbrëm natën vonë. Po, kjo mbulesë peshon rreth 700 kg prej mëndafshi dhe prej tyre ka 120 kg arë dhe argjend dhe në total ka një kosto prej 5.8 milion dollarësh. Dhe kjo ndrohet çdo vit, dhe gjatë vitit punohet, apo jo? Po, punohet gjatë vitit nga rroba çepës të shumtë dhe pastaj gjatë kohës kur besimtarët shkojnë në kodrën e Arafatit për të kryer lutjet e tyre që është shtylla kryesore e haxhit, autoritetet saudite shfrytëzojnë këtë kohë kur Çabja lirohet nga besimtarët dhe e ndrojnë mbulesën e Çabës. Po. Dhe tani e kemi dokumentarin e Zemzemit, apo jo? Po, në vazhdim të nderuar televizionist do të ndjekim një dokumentar që flet për ujin Zemzem. Ndjekim materialin në vazhdim. Zemzemi, uji i begatshëm, e presin me zemrat mahnitura nga mallëngjimi. Këtë rrugtar të begat, të cilin e sjellin valët e detit. Lajmtari tashmë ka hedhur durimin e rand. Njerëz të cilët jetojnë gjatë gjithë vitit duke përkujtuar ritualet e haxhilerëve të vendit shenjtë. I gjithë vendi shkëlqen në takimin e ambasadorëve të Allahut.
Nuri valvitet në fytyrat e tyre pa ndërprer. Paqe nga Zoti i botëve. Të vegjlit dhe fëmijët bëhen rreth pranë nektarit të shpirtit të tyre. Shuajnë edhjen në pusin më të madh. Gjyshërit dhe baballarët i kanë mësuar se ai është ushqim, ngopës dhe shërimi i sëmundjeve si dhe enigma e historisë së lashtë. Cili është tregimi i Zemzemit? Kjo mrekulli e mahniqshme e Zotit. Tregim mahnitës i sakrificës dhe bujarisë. Ngjarjet e saj shëtisin mes sipërfaqes së tokës dhe hapësirës së qiellit. Ngjarja ndodh në shkretëtirën e thatë, në një lugin pa bim apo pemë. Haxheria, paqja qoftë mbi të, filloi të rrethonte ujin e Zemzemit, duke mbledhur dheun në dy anët e tij. Allahu e mëshiroft nënën e Ismailit, sikur ta linte Zemzemin të rrithte, do t'i ishte burim. Pusi që hapi Xhibrejli ishte pusi më i madh, më i miri i gjithë ujrave të tokës. Mrekulli e vazhdueshme sa të ekzistojë bota. Ngjall traditën e të parëve me një pirje të pastër, sikurse bindja. Pirja e vazhdueshme e tij është adhurim, ndërsa ngopja sa më e shumtë me të është siguri nga sëmundjet e trupit, të këqijat e shpirtit dhe shpëtim nga hipokrizia. Uji pastrues që vjen nga Zoti i mëshirshëm. Në të kalon begatia e profetit dhe e bëri dritë mbi dritë. Zemra e ndershme e pejgamberit u pastrua në një gotë prej ari me ujin e tij të pashtershëm. Ai është dhunti prej Zotit, i lehtë për adhuruesit. Nuk ndalet dhe nuk përbuzet asnjëherë. Ngopës. Kush pin prej tij vazhdimisht, nuk ndjen uri e as etje. Sa i madhërishëm që je o Zemzem, një mrekulli e përhershme. 21 metër, jo më shumë, është largësia mes Qabes dhe pusit Zemzem. Fillimi i pusit gjendet në tavaf në drejtim të gurit zi. Ai ka dy burime që i japin shtypje nga dy anët. Njëri vjen nga drejtimi i Qabes ndershme dhe tjetri vjen nga kodra e Bu Kubejs dhe kodra Safa. Ky pus i ndershëm është vazhdimisht i pastër. Nuk mbijnë në të algat dhe nuk depërtojnë në të bakterit ose gjërat tjera të ndotura që zakonisht i ndodhin ujrave të zakonshëm. Zemzemi nuk ndalet duke lëshuar ujë të këndshëm, siç e urdhëron Zoti i tij, e që më spaku arrin të jap 11 litra në sekond, ndërsa sasia më e lartë mund të arrijë deri 18 litra e gjysmë në sekond. Mrekullia madhështore e tij është se ky pus me gjithë këtë ujë të madh qëndron në rrethinën e Qabes të ndershme me një thellësi prej 31 metra dhe jo më shumë. Udhëtimi i këtij uji të begatshëm fillon në momentin kur uji drejt për drejt nxirret nga pusi ndërmjet dy pompave të mëdha të cilat punojnë me rend njëra pas tjetrës 24 orë pa ndërprerje. Së pari dërgohet në fabrikën e ujit Zemzemit, projekti mbretit Abdullah ibn Abdulaziz në vendin e quajtur Kudej, përmes shtypjes elektronike nëpërmjet gypave të veçantë në mënyrë që të ruhet cilësia e ujit. Uji depërton në zemrat e të dashurve të tij. Sa i përket xhamisë së pejgamberit Medinë, atje uji i Zemzemit dërgohet çdo ditë. Uji arrinte vendi i njeriut për zgjedhur përmes cisternave të përgatitura në kualitetin më të lartë. Mbuloja dhe mbyllja e tyre sigurohet përmes dryňve me çelës, e që nuk hapen vetëm se nga punëtori përkatës,
kur të arrin në qytetin e pejgamberit, në mënyrë që të ruhen nga çdo ndikim i jashtëm. Sasia e tij arrin në 150.000 litra në ditët e zakonshme, ndërsa në kohët e ritualeve, Haxh dhe Ramazan, arrin në 400.000 litra. Përcillet rrjedhja dhe shtypja e ujit, si dhe kontrollohen rrjetet e gypave dhe rezervuarve përmes retinës syrit, duke e përdorur një program të sofistikuar që njihet me emrin skada. Uji shërbehet përmes bidonëve që e ruajnë atë të cilët janë të mbyllur mirë dhe të ftohura, e që numri i tyre në dy xhamit e shenjta arrin në 40.000 të tillë, të cilët shpërndahen me kujdes të lartë në përqoshet dhe vendet e caktuara për to. Këto bidon përgatiten në pikat e mbushjes, të cilat gjenden brenda xhamisë në Qabe dhe xhamisë së Profetit në Medinë. Më pas me një përpikmëri të lartë, dërgohen përmes karrocave elektrike në vendet ku duhen vendosur, duke pasur kujdes që vazhdimisht të shërbehet uji i ftohtë dhe me temperaturë ambienti, që kështu të plotësohen dëshirat e vizitorëve dhe atyre që falin namazin aty. Gjithashtu këto bidon posedojnë edhe gota plastike. Numri i tyre të i kalon 2 milion copë në ditë, të cilat përdoren vetëm një herë në mënyrë që të ruhet shëndeti i haxhinjve dhe vizitorëve. Këta bidon mbyllen nga lart me çelësa me drynë, të cilët ruajnë ujin e zemzemit nga ndotja, bakteret apo rërë. Po ashtu këto bidon pastrohen dhe disinfektohen me një precizitet të lartë dhe të vazhdueshëm, e që e gjitha kjo bëhet nëpër stacione speciale jashtë xhamisë. Në hapësirat dhe këndet e dy haremeve gjenden çezme dhe vendet posaçme për të pirë ujë, e që këto gjenden në të gjitha katët dhe hapësirat e dy haremeve. Po ashtu në kohë të ritualeve Haxh dhe Ramazan vendosen rezervuar të veçantë për ujë të ftohur. Gjithashtu është vendosur një vend i veçantë i cili quhet Sebil Zemzem në anën lindore të xhamisë së Qabes, i cili përdoret për të mbushur bidonët me qëllim që t'u lehtësohet mbushja e ujit namazfalësve dhe vizitorëve. Së fundi është shpikur një mundësi e shërbimit të zemzemit përmes bidonave lëvizës, të cilët depërtojnë në vendet ku ka njerëz shumë, sikurse është hapësira rreth Qabes e tjerë. Po ashtu drejtuesit e dy xhamive, për t'u bërë njerëzve sa më të lehtë arritjen e ujit të zemzemit, ofrojnë shishe të vogla me ujë të cilat shpërndahen në hapësirën afër Qabes, në safin e parë dhe në vendin ku falen xhenazet. Harxhimi ditor i ujit të zemzemit në xhabinë e Qabes llogaritet të jetë 700.000 litra në ditët e zakonshme, ndërsa në ditët e ritualeve, Haxh dhe Ramazan, arrin deri në 2 milion litra në ditë. Për të ruajtur cilësinë e ujit të zemzemit dhe për ta pastruar atë nga çdo bakteri e mundshme, përgjatë 24 orëve merren mostra të ujit nëpër bidon, shishe, rezervuare të tjerë që të sigurohet pastërtia e tij, duke e dërguar në laboratorin, i cili është enkas për këtë gjë, ndërsa numri i mostrave të tilla arrin në 100 mostra në ditë. Çfarë rrugtimi i ndritur dhe i madhërisëm. Megjithatë mbetet një pyetje e rëndësishme. Cila është kjo fabrikë që realizon këtë projekt madhor për furnizimin me ujë zemzemi? Në vitin 1431 sipas Hijretit, 2010 sipas kalendarit diellor, ndodhi një përparim mahnitës dhe një kërcim taktik dhe historik në projektin e furnizimit me ujë të zemzemit, e që kjo u bë me hapjen e një fabrike të madhe, fabrikës së mbretit Abdullah ibn Abdulaziz për furnizimin me ujë zemzemi në zonën e quajtur Kudej në Mekën e bekuar. Ajo është një ndërtesë monumentale e cila ka synim të largojë mundimet e rënda të cilat i përjetonin njerëzit që të arrinin deri tek uji më i mirë në sipërfaqen e tokës, si dhe të krijojë kushtet përshtatshme dhe të sigurta, po ashtu që të ruhet uji nga ndotja, duke e bërë mbushjen dhe shpërndarjen e tij
në formë elektronike sipas rregullave të mekanizmave botëror. Gjithashtu projekti përmban edhe një magazin qendrore elektronike për të mbajtur dhe shpërndar 1.500.000 bidon me madhësi prej 10 litrave. Projekti po ashtu ka lehtësuar turmën e njerëzve dhe grumbullimin e tyre duke përdorur mënyra për të pastruar dhe mbushur bidon të ujit në formë elektronike sipas sistemit barcode, i cili e lexon faturën dhe lëshon bidonin në formë elektronike. Në fund, rruga e ndritur e udhëheqësisë së begatuar me udhëzim me nënkrye shërbëtorin e 2 haremeve, mbreti Selman ibn Abdulaziz dhe pasardhësi i tij besnik nuk njeh kufi. Ajo nuk ndalet dhe nuk dorëzohet përballë sfidave në realizimin e planeve, e gjitha kjo që të realizojë këtë qëllim universal. Kujdesin për pastërtinë e këtij ujit begatshëm e kanë lehtësuar grupet e mëdha të punëtorëve, burrat të 2 haremeve, të cilët i ka përgatitur Allahu për këtë çështje madhore. Ata kanë dhënë jetën e tyre dhe ajkën e mençurisë tyre për të dërguar këtë ujë të begatshëm deri tek njerëzit e devotshëm në tërë globin. Profesionistë të dalluar, ajka e punëtorëve dhe udhëheqësve, më të mirë nga mesi i punëtorëve dhe udhëheqësve. Këta janë ura njerëzore mes urdhrit të Allahut dhe përgëzimit të devotshmëve dhe asketëve, të cilët vendosen thellë sinqeritetin si një kushtetut fisnike për çdo kënd që e ka nderuar Allahun të bardhë këtë përgjegjësi madhore. E gjithë kjo nën përcjelljen e vazhdueshme të udhëheqësit kryesor të 2 haremeve, shehu të nderuar doktor Abdurrahman S. Sudejs, i dërguari i Allahut, paqja e Allahut qoftë mbi të, ka thënë për ujin Zemzem: ai është ujë i begatshëm, ai është ngopës. Transmeton Muslimi. Shkues nderuar, sapo ndoqëm materialin dhe dokumentarin që flet për ujin Zemzem, një mrekullim vete ku rreth 2 milion litra ujë Zemzem konsumohen gjatë ditës dhe rreth 20 milion litra në tërësi shpenzohen gjatë ritualit të haxhit. Ndërkohë ne do të vazhdojmë programin festiv në studio, do të sjellim edhe atmosferën në linjë telefonike. Tashmë e kemi hoxhën nga Shqipëria, Shpëtim Seriani, i cili është në Çabe, do na tregojë se si kanë kryer haxhilerët ritualet e haxhit, haxhilerët nga Shqipëria, pra është fjala. Selam aleikum hoxh Shpëtim. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam hoxh. Urime festën e Kurban Bajramit. Do të shëndet, qoftë në vitin mbarë të gjithë shqiptarët anë mban, të edhe shqiptarët. Faleminderit. Si kaloi organizimi i haxhit për besimtarët e Shqipërisë, hoxh? Më tregoni pak. Ne kemi kthyer nga një ditë e gjatë e lotshme dje nga dita e Arafatit, por beshi thotë që në zgjidhni shiun dhe të shkoj të gjithë Arafatin duke përgjigjur thirrjeve të haxhive në shpresë se Zoti ka falur dhe qyuar. Kaluam ditën e Arafatit me mënyrë të mrekullueshme, shumë të bukur, organizimi shumë i mirë si nga ana e Shtetit Arabisë Saudite, po ashtu edhe nga profesorët e komunitetit musliman shqiptar, bashkë me stafin e tyre që gjenden nga haxhive. Kështu jemi nisur deri tek Minas, në Udhëheqësi kemi qëndruar aty gjithë natën dhe në mëngjes se kemi mbritur Mina dhe para ditës së Bajramit të Madh, shpëtuar dhe burrët në xhenan e madhe. Kështu atë haxhit janë kthyer në hotel të qetësuar, të hartuar, të gëzuar, këtyre të tyre tregojnë vërtet një vit të madh dhe shpërbimet e tyre janë që vërtet ky haxh ka qenë një haxh shumë i lehtë, shumë i thjeshtë edhe pa ndodhur një haxh. Po, dhe çfarë do të bëjnë haxhilerët besimtarët e Shqipërisë sot pasi vetëm kanë kryer shtyllën kryesore të haxhit që ishte çndrimi në Arafat? Sot haxhit në qytetin e Zotit, mbasi qetësohen pranë drekën e Bajramit, festojnë me veti, nga darka inshallah taala do të bëjnë dhe një të shtyllave të haxhit që është tawafi i
haqi dhe saj, dhe kështu dhe të thejnë të së në mina për të vazhduar rritët e tjerë të haqë. Po. Për të gjuatur guët e të gjithë rrihin. A pati ndonjë vështërsi rreth organizimit të ritualit haxhit, sa i përket haxhinjve nga Shqipëria? Në falë, nuk i di gjallur? Pati ndonjë vështërsi rreth organizimit të haxhilerëve nga Shqipëria? Sa haxhin kishim këtë vit në... Nuk i di gjallur, të pak zhlumë. Po, sa haxhin kemi nga Shqipëria si vjet që kanë shkuar për të kryer ritualin e haxhit? Numëri i haxhive në të ka rritur numrin tek 420 e pa haxhin. Po, ka pas kanë ardhur në haxh dhe janë shëndosh e mirë deri në tani që po flasim bashkë. Po. Atëherë, faleminderit shumë Hoxh Shpëtim për këtë inkuadrim, për këtë atmosferë që na sollët rreth haxhinjve nga Shqipëria për kryerjen e ritualit haxhit. Urim edhe një herë juve dhe gjithë haxhilerëve shqiptarë që po kryejnë haxhin atje. Faleminderit shumë, vërtet kemi përpyer të kjo një interesante të haxhi, të kësaj feste madhështore, një detaj tjetër ku po presim nga takuam të haxhit e Kosovës, kam një tjetër në Alëngjin, takuam shkëmbyrën për shëmbyrën e urime dhe shkëmbyrën disa foto kujtimit të këtij haxhi të vitit 2019. Edhe njerë një uroj gëzuar për shkëmbyrën Kurban Bajramit, që është vitin nga përgjithësi lutim Allahun na ke punuar, duar, kujtet, kurbanit, sakrifisat, gjithçka që kemi kushtuar Zotit Xhelal Xhelaluhu, e lutim Allahun që haxhive shqiptar Kosovës, Maqedonisë e gjithë treve shqiptare, do të punuar edhe shuan të këtij Zotit, të Zotit, të Rahmanit. Edhe një herë faleminderit shumë dhe urim edhe një herë festën e Kurban Bajramit. Miru pafshin. Nderuar televizionistë, në linjë telefonike drejt për drejt nga Meka patëm Hoxhën Shpëtim Seriani nga Shqipëria, i cili ishte pjesë, kishte shkuar me haxhilerët e Shqipërisë për të kryer haxhin dhe na shpjegoi procedurat dhe kryerjen e ritualit haxhit nga besimtarët e Shqipërisë, ndërkohë ne do të rikthehemi këtu në studio dhe të vazhdojmë në pjesën tjetër të programit. Pra Hoxha e përmendi vegim që ishin takuar edhe me haxhilerët kosovarë dje, ndërkohë kemi edhe informacionin e fundit lidhur me haxhilerët tanit, të cilët kanë bërë hedhjen e parë të gurve, tashmë ndodhen në hotel, janë duke pushuar, më pas do të shkojnë për të kryer tavafin dhe ritualet të tjera. Ndërkohë, pak më herët ndoqëm në regjia nëse kemi telefonat. Do të inkuadrojmë, alo? Aleikum. Aleikum selam. Kurban Bajramit. Faleminderit, shumë urime edhe për juve. Faleminderit, jam një nën nga Prishtina, përshëndet familjen time. Jo gjithve ka jam musliman të në Kurban Bajramit, e posaçërisht i uroj djalit Muhamedit, në bashkëshorten, shkurten, fëmijët tonë, dinin dhe hiren, që gjendën kanot, i uroj festën e Kurban Bajramit. Faleminderit shumë, urojmë edhe ne që ata të kalojnë sa më bukur sot, dhe sigurisht që ju jeni dëgjuar me ta, keni uruar festën apo është herët që të kontaktoni? Jo, për atje është herët. Është herët, po. Urumës televizionit që. Besoj që dhe ta tashmë do të bënë gati për të falur namazin e Bajramit, pastaj edhe t'ju kontaktojnë juve, po na thoni në shtëpinë tuaj çfarë atmosfere është, si festohet Bajrami në shtime? Mirë festohet, në familjen tonë festohet, gjithë agjerojnë, gjithë lexojnë Kur'an, e bojnë ibadetet e festojnë. Kemi një festë madhështore. Po. Dhe çfarë ëmbëlsire keni përgatitur ju si zoja e shtëpisë? Kam përgatitur baklavën si gjithherë, edhe 3 ëmbëlsina tjera. Shumë bukur. Pra 4 ëmbëlsira, mysafirët kur do të vinë duhet të jenë të gatshëm të hanë shumë ëmbëlsira tek ju. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, në selam aleikum. Aleikum selam. Gjithashtu edhe ju kalofshi mirë, urime për juve, për familjen tuaj, për bashkëdhetarët dhe familjarët tuaj të cilët ndodhen në Kanada. Faleminderit shumë. E kishim dokumentarin e ujit Zemzemit, është pra një ujë i mrekullueshëm vegim që haxhilerët tashmë e kanë në dispozicion, siç u tha edhe në dokumentar, që mund ta pinë ujin e Zemzemit kudo në kënde të ndryshme në përçave. Madje
uji i zemzemit përdoret së bashku me parfume të ndryshme për ta pastruar qabën, si një prej veprimeve që ndodh vazhdimisht për pastrimin e qabës. Kur jemi këtu bujar, sigurisht haxhilerët që shkojnë për të kryer ritualin e haxhit, ata sjellin ujë zemzem me vete dhe na udhërojnë gjithë familjarëve të tyre ujë zemzem, pastaj besimtarët e pinë këto ujë, bëjnë lutje të ndryshme për të pranuar, shpërndajnë familjarëve të tjerë, të afërmve të tjerë, madje edhe shoqërisë, gati çdo vit kemi shoqëri të cilë na sjellin ujë zemzem. Ashtu i veçantë, madje sa herë që ndodh që të pi ujë zemzemit vegim, kam emocione, kam ndjenjë të veçantë sepse po pi një ujë të bekuar, një ujë të veçantë dhe po përqendrohem mirë se çka të lutem, çka të them para se ta shijoj këtu. Sigurisht, duke qenë se nuk kemi pasur rastin që të shkojmë në Qabe akoma për të kryer ritualin e haxhit, kur pin këtë ujë, ke një lloj kontakti, pastaj një lloj mallungjimi për këtë vend të bekuar, cilin shpresojmë se në vitet e ardhshme ndoshta të kemi rastin që të vizitojmë këtë vend. Dhe kur jemi tek Zemzemi në Mekë, pra ka dhe një shoqat e cila ka këtë emër. Kjo shoqat ka dhuruar si pjesë e iniciativës dhe partneritet shoqëror mes kësaj shoqate Zemzem për shërbime vullnetare mjekësore dhe drejtorisë të çështjeve shëndetësore në Mekë janë dhuruar 300 karrige për njerëzit invalid që edhe ata të kryejnë, të kenë mundësi të bëjnë tavafin, sigurisht me persona kujdestar që do t'i shoqërojnë. Organizimi i haxhit është i mrekullueshëm, është gjithçka në vend vetë, gjithçka shkon mirë, secili haxhi në çfarëdo gjendje shëndetësore që të jetë ka kujdes të veçantë për të kryer këtë ritual. Pikërisht kur jemi këtu bujar, jo vetëm haxhin që janë atje që kryejnë haxhin me karroca të ndryshme, kemi pasur viteve të kaluara edhe Haxhi Adnanin, ne kemi intervistuar që është një person me aftësi të kufizuara nga Prishtina, ka shkuar, ka kryer para 2 vitesh nëse nuk gaboj, ka kryer ritualin e haxhit dhe sigurisht ka pasur shoqërues të cilët e kanë shoqëruar. Cili do t'ja përmendja emrin, mirë po e di që do të ngushtohet, andaj nuk do ta ngushtojmë vetëm se Allah është përbleft për kujdesin që ka bërë ndaj tij. Kujdestarëve, pra që kanë shoqëruar, ka qenë sigurisht edhe organizimi i Bashkisë Islame, që e kanë marrë në haxh Adnanin, po ashtu një sakrificë e madhe nga vetë ai që ka shoqëruar për të kryer haxhin dhe përmendes se edhe persona të tjerë të sëmurë, madje kemi parë fotografi dhe video të ndryshme nga Medina ku me qindra ambulanca kanë shoqëruar të sëmurët, sepse mund të ketë edhe nga haxhilerë që kanë pësuar ndonjë smundje, janë goditur nga një smundje ndryshme, apo edhe vendas të cilët pastaj janë shoqëruar përmes autoambulancave, kanë qenë me qindra, ndoshta rreth 1000 sosh, të cilat kanë dërguar haxhilerët me vështirësi shëndetësore për të kryer, vetëm e vetëm për të kryer. Pra është një kujdes i autoriteteve saudite që edhe për kundër gjendjes shëndetësore, duke qenë se është një sakrificë për shkuar për të vizituar Qabën, që askush mos mbetet pa e kryer haxhin, qoftë edhe duke qenë i smur, edhe me mjete si kolicat e ndryshme, po ashtu edhe autoambulancat. Sigurisht ne do të bëjmë përpjekje të dashur miq që t'ju sjellim edhe bisede të tjera, do të mundohemi që të kontaktojmë sa më shumë hoxhallarë të cilët gjenden në Mekë për të marrë informacione të reja lidhur me ritualin e haxhit. Ndërkohë do të kemi tani një storje u përmend edhe nga hoxha Shpëtim Seriani se dje ishte Arafati edhe më i veçantë sepse Zoti i freskoi besimtarët me shi. Kemi në storjen e gatshme që do ta ndjekim, është një insert i shkurt që paraqet pamjen e besimtarëve të cilët po freskohen, njëkohësisht edhe po luten dhe po e falenderojnë Zotin për plot të mira, por edhe për begatin e shiut. Nëse regjia është gati për të na përcjell këtë material, do ta ndjekim. Pra kështu duke dje në një moment dita e Arafatit, ku besimtarët u freskuan edhe nga shiu,
vegim atje vazhdimisht është ngrohtë. Pikërisht Bujar, ne po ankoheshim se këto ditë ka qenë mjaft nxehtë, një val nxehtë i Afrikanë, siç e quajnë mediat, edhe sot pra është mjaft nxehtë në vendin tonë dhe pikërisht në vendin e Arafatit ku padyshim është një brengë besimtare që shkojnë, bëhet mjaft vap, bëhet mjaft nxehtë dhe besimtarëve u është larguar një brengë e tillë sepse kam pasur mjaft freskët ditën e kaluar ku ka rënë një shi. Vazhdimisht kemi parë foto dhe video të besimtarëve të ndryshëm që kanë postuar, kemi parë pamje duke rënë shi dhe ka qenë një freski përveç fizike për haxhilerët, ka qenë një freski shpirtërore që edhe ne e kemi ndjerë edhe ne këtu dhe u kemi lakmuar për prezencën e tyre atje. Dhe normalisht kjo ka qenë një dhuratë prej Zotit për ta, megjithatë ata kanë shkuar në çfarëdo vape, kanë shkuar për ta realizuar ritualin e haxhit. Kujtojmë se haxhi çdo vit më shumë po bëhet edhe më i organizuar, sepse këtë vit kanë qenë shumë tenda, madje nëpër tenda kanë pasur edhe klimatizim, pra kanë pasur freskët, atë sa kemi qenë të njoftuar edhe për haxhilerët tanë të cilët kanë qëndruar nëpër tenda, madje kanë qarkulluar edhe fotografitë të ndryshme teksa Muftiu Tërnava po mbante atë hutben e Arafatit besimtarëve, duke u përcjell mesazhe fetare, shije se besimtarët rrinin komod sepse kishin të freskët aty. Pra, Ministria e Haxhit atje ka menduar që ta organizojë edhe më mirë dhe çdo ditë po bëhet edhe më komod. Madje vetëm në Mina kanë qenë mbi 45.000 tenda të ndryshme. Imagjino Bujar, rreth 2 milion njerëz që kryejnë haxhin dhe të numërosh, të shohësh 45.000 tenda të ndryshme ku janë sistemuar besimtarë të ndryshëm, sigurisht do të jetë një pamje magjepse e mahnitshme të shohësh një numër kaq të madh tendash dhe besimtarët në një vend duke kryer haxhin gjithë së bashku. Po, dhe normalisht gjatë ditës së djeshme besimtarët të cilët nuk ishin në Arafat kanë agjëruar këtë ditë dhe shpresojmë që Zoti t'u pranojë të gjithëve dhe sot pas namazit të Bajramit tashmë vetëm se kanë filluar, madje në xhamin ku isha për të falur namazin e Bajramit, i shihja njerëz që po përshpejtonin që të shkojnë në shtëpi dhe të therrin kurban, pastaj ta bëjnë atë ritualin, atë që është më e preferuar përcjellur nga Muhamedi alayhis salam, që të hanë fillimisht nga mishi i kurbanit, sepse është një lloj, ta quajmë, agjërimi derisa të bëhet gati mishi i kurbanit për të filluar ushqimin, për të filluar çdo gjë me mishin e kurbanit. Ndërkohë ne, siç i njoftuam edhe shikuesit, do të vazhdojmë në vazhdimsi, do të sjellim telefonues, do të kontaktojmë me hoxhallar të ndryshëm, nëse do të kemi telefonues të tjerë, regjia do të na njoftoj. Ndërkohë ne do të shohim një material tjetër, vegim nuk kemi pasur kohë që të bisedojmë shumë, si kalove në aeroportin e Prishtinës kur ishe për të i përcjellur haxhilerët. Padyshim Bujar, ka qenë mjaft emocionale të përcjellësh haxhin, të shem mjaft emocione prej vetë atyre që po shkojnë për të vizituar Qabën, për të kryer ritualin e haxhit, që është një prej 5 shtyllave të Islamit. Nuk kanë munguar pra emocion nga vetë haxhilerët, po ashtu edhe familjarët të cilët kanë dalë për t'i përcjell, kanë qenë mjaft të emocionuar. Edhe gjatë intervistave kemi parë se aty këtu ka pasur edhe lot gëzimi, ka pasur edhe lot mallëngjimi, sepse po përcjellin familjarët për të kryer haxhin, po ashtu edhe vetë ne që kemi përcjellur, ekipi PIS-TV që kemi përcjellur haxhin, ka qenë mjaft emocionuese edhe për ne dhe për çdo besimtar që përcjell në haxh, është mjaft emocionuese sepse e sheh që shumë besimtarë po përgjigjen thirrjes e Zotit për të kryer këtë ritual dhe normalisht mallëngjehesh që ti nuk je në mesin e këtyre besimtarëve, duke shpresuar pra gjithsesi që viteve të ardhshme do të kemi mundësi të kryejmë këtë ritual të haxhit. Dhe në vazhdim pra do të ndjekim materialin që flet për nisjen e haxhilerëve shqiptar nga Kosova. Kanë qenë pra rreth 1080 haxhi në mesin e tyre, edhe Muftiu Tërnava dhe kryeimami i Kosovës Sabri Bajgora. Ndjekim paraprakisht të shohim nëse kemi dikën në linjë regjia për të inkuadruar. Nuk e kemi. Atëherë ndjekim materialin pra për me rastin e shkuarjes në haxh nga aeroporti i Prishtinës. Salam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si po ndihesh që po shkon në haxh? Është një ndjenjë e veçantë prej ndjenjave që jam një kështu herë para që po nina kështu. Kështu emocione të veçanta. Nuk jam kështu më herët.
çfarë emocioni është me vesh ihramin, me u përgjigj thirrjes Zotit për me shku me vizitu këtë vend? Punina i veçantë, këtë rast edhe është emocion shumë i veçantë. Shumë interesant punina. Familjarët se kam prit vendimin tuaj për me shku në Haz? Ka prit shumë mirë vendimin tem, kam përkroj, falenderoj shumë. Edhe firmën që ma ka mundësu, se unë jam i punësum, dash kena me mungur një kohët gatë. Në herët aty ku punojna na kanë mundësu me shku, do mos na kanë po probleme, Allah është shpërblet edhe ata dhe familjen që na kanë përkrah, edhe juve që keni dalë me na përcjell. Gjyshe çushmoni është ki me shku në Haz tash? Mirë, kom prit Hazdaret me shku që ditë, mirë. A është hera parë që po shkon apo? Hera parë që po shkoj, po. A je e gëzume? E gëzume jam, kom pas qef që sos, kom pas mundësi që tash, merdë mundësia po shkoj. Edhe kom pas qef edhe ju më gëzume. Është hera parë që po shkon në Haz? Është hera parë. Informata që i kam janë informata shumë pozitive. Thuhet që haxhi nuk mund të shpjegohet, po veç përjetohet, po e pres me përjetu. Me emrin e Allahut, po shkoj me përjetu, po. A je bo gati për këtë udhëtim tjetës, pasi është hera parë? Kam shfrytzuar ose kam provu maksimumin për me u bë gati, shpresoj që do t'ja arrij edhe inshallah Allahu na i pranon haxhin, edhe haxhin maksimal, haxhin e pranum, inshallah kthehemi zero pa gjëno, pa gabime. Familjarët tuaj çush e kanë prit këtë udhëtim jetësor tuaj? Gjithë janë gëzuar, po shkojmë me nanën alhamdulillah. Gjithë janë gëzuar, kanë përrit shumë mirë. Më shumë të emocionuar se unë ndoshta. Shumë mirë po nina. E sa shkon gëzim, vaj po merr fen. Unë jam shumë i kënaqur. E gëzuar. A është hera parë që po shkon Haz? Hera parë është. Për një më teme, hera parë është. Sa vjeçar jeni? 77 vjet. A keni bo plan mati me shku në Haz? E kom pas bo mati plan, po nuk më vishin, kom kështë dhe që 2 vjetë kom pas vendosë për 6 vjetë me dalë. Qysh po doket me vesh ihramin, me shku me kry Hazin këtë moshë? Shumë mirë po më doket, shumë mirë. Shumë e gëzushme. Shumë vëllaj, të në skajt. Qash që bën e men për më do këtë vesh kratë që s'ku marrë me flutyru. Shumë mirë. A është hera parë që po shkonin në Haz? Hera parë. A keni bo plan moti me shku? Vëllaj, nashtat që 2 vjetë ka pa këtu për men, tash veç u bashkë qërpizë. Dere sa më bo mundësi? Qash të alhamdulillah për zëtë. Shumë mirë. A po shkoni vetë apo me dikën tjetër? Me kunatën, me grunë e vllavit, po. Bashkë po shkojnë. Familjarë që kanë ardhur të mjë për cila, e ngëzua ata? Po qysh jo, vëlla shumë mirë, shumë zëti i rujtë e këta që ma kanë mundësu, mirë shumë. Keni me bo duatje sigurisht për këta familjarë që po i leni këto? Po inshallah. Maja pranoft, faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit edhe për juve. Haxhi moment i veçantë, është ibadet i veçantë, emocionet nuk mund të përshkruhen ai që i ka përjetu haxhin. E din që ka përjetohet haxhi me një laf, me një shprehje, po nuk mund të përshkruhet. Po elhamdulillah falenderoj Allahun që na ka mundsuar me kry njërin prej shtyllave të Islamit, haxhin. Është një kënaqësi e veçantë, diçka që natave sa kanë filluar nashta me përshkru pak ale është herët, po mirë elhamdulillah. A është hera parë që po shkon Haz? Po është hera parë, kam qenë në numre, po tash haxhin obligimin me kry farzën e Allahut. Qysh po ndjehesh e ke vesh ihramin dhe në këtë moshë të re po i përgjigjesh thirrjes Zotit për me shku me vizitu Qabën? Po ky si obligim domthon Islamit nuk njeh ashta në atë kuptim kufinin e moshës. Normal fillon me ku fillojnë edhe obligimet për moshën, domthon dieta e mosha. Kjo për mua është obligim. Elhamdulillah që Allah më ka mundsuar. Është një ndjenjë e veçantë. Po që do t'jeni mbikëqyrë si haxhinjve si vjetë, si shkoj gjithë organizimi për këtë Haz? Elhamdulillah, dhe unë do t'jem pjesë e administrimit ose të menaxhimit të udhëhecave të haxhive të Prishtinës. Elhamdulillah, deri këtu ka ecë shumë mirë. Elhamdulillah, jemi shumë të kënaqur. Dash Allahu xhalesha që unë na i lehtësuat të gjitha punë dhe obligimet që i kemi me këtë haxh. A ishte vështirë përgatitja haxhinjve për këtë udhëtim jetësor të Hazit? Elhamdulillah, nuk është edhe bashkë e lehtë, por ne kemi filluar, domethënë edhe shumicën e procedurës e kemi kryer këtu, e kemi bën ndarjen e grupeve të haxhive, kemi bën akomodimin e haxhive për Mekën, hotel, me një arkejt si të shkojnë kanë me pas numrin e dhuma, veç kanë me marrë qesin edhe kanë mu vendos në hotel. Ka qenë një farë angazhimi plus, por shpresojnë Allahun që kjo do t'jetë lehtësim për neve për në Mekë.
Sigurisht gjithë haxhintat, veçanërisht ata që shkojnë për herë të parë janë mjaft emocionuar. Sa kanë informacione për të kryer haxhin? Kanë informacionet e mjaftueshme, edhe pse ne do të jemi non-stop me ta dhe çdo procedurë të haxhit, ceremonitë e haxhit do të kryejmë bashkërisht, ndërsa ofrimin e të gjitha njohurive për kryerjen e haxhit e kemi marrë këtu në Prishtinë. E kemi sqaruar të gjitha ato që neve na duhen ose na nevojiten gjatë kryerjes së ceremonive të haxhit, e kemi dhënë njoftim dhe kemi thonë që asnjë ceremoni mos me krye vet pa marrë informacionin e duhur. Allah shpëlbeft hoxh. Amin inshallah gjithëve ja Rabbi. Përshojmë që gjithë s'ka që shkojnë barëm, të ktheheni me adhurimet pranuara. Amin ja Rabbi, Allahu dashur ja Rabbi, Allahu shpëlbeft e ju rujt. Vazhdojmë shikues të nderuar, kjo është atmosfera festive e Kurban Bajramit dhe kjo është programi special kushtuar juve për këtë festë të madhe. Jemi drejt për drejt, ndërkohë si zakonisht do t'jemi presim edhe më tej juve që na telefononi për të uruar këtë festë, derisa regjia më njofton se kemi në lidhje të drejt për drejt hoxhën Enes Goga, kryemamin e Pejës. Hoxh, selam aleikum. Wa aleikum selam wa rahmatullah. Si është Peja sot? Peja, mashallah, alhamdulillah, një ditë e mrekullueshme, një ditë plot gëzim, plot energji pozitive, plot hare, gjithandej fytyrat të buzëqeshura, të lumtura, gjithandej gëzim, gjithandej urime, gjithandej njerëz duke u angazhuar në kurbanave, ferës kurbanave e kështu me radhë. Alhamdulillah, besoj që një atmosferë e tillë është gjithandej Republikës tonë. Urime juve për këtë festë të madhe, hoxh. Gjithashtu dhe juve dhe stafit tuaj të kullueshëm, bujarin nderuar. Faleminderit shumë. Hoxh, na thoni çka u thatë besimtarëve sot kur ishit në xhami për namazin e Bajramit, për hutben e Bajramit? Po, ligjërata para Bajramit ka qenë e fokusuar kryesisht me 3 pika qendrore në historikun e storjes dhe ndodhisë së Kurbanit, ngjarja e Ibrahimit dhe Ismailit alayhis salam, dhe dobit që nxjerrin nga një ngjarje e madhe, duke referuar ajeteve të kapitulit Safat, pra ajetit 99 deri tek ajeti 111, dhe duke reflektuar gjithnjë në aktualitetin tonë dhe në nevojën tonë të domosdoshme për ato mësime dhe ato reflektime që ne mund t'i përfitojmë edhe në kohën tonë, sikur fjala vije për sakrificën, për durimin, për shëndëtyren e kështu me radhë. Pika e dytë qendrore ishte çështja e kurbanit, koncepti i kurbanit në Islam, devotshmëria, pastaj humanizmin të cilën e përmban në vetë kurbanit, e pika e tretë ishte haxhi. Pesha e madhe e qytetit të bekuar të Mekës së Shenjtë, ritualet e haxhit, duke ndërlidh gjithnjë disa prej atyre ritualeve edhe me historikun e kurbanit dhe gjithnjë duke i kujtuar haxhilerët tonë, dhe gjithë haxhilerët e botës, duke u lutur për shëndetin e tyre dhe duke lutur fituesin që të pranohen lutjet dhe ibadetet e tyre dhe ibadetet tona. Po. Dhe hoxh, a patët ndonjë organizim që vlen të përmendet në qytetin e Pejës? Si gjithherë, Bashkia Islame pranë qytetit të Pejës është në nivel këtë detyre, edhe këtë vit i kemi 2 pika pranë Këshillit të Bashkisë Islame dhe pranë kufijës humanitare për Bereqeti, i kemi frigo kamionet ku e mirëpresim nishin e besimtarëve, më pas për t'ju ofruar familjeve në nevojë dhe skamnorëve dhe njëherë po ashtu e i presim edhe lëkurat e kurbanëve dhe pastaj i destinojmë në vendin e caktuar. Momentalisht jemi duke pritur musafir prej personaliteteve të qytetit të Pejës pranë Këshillit të Bashkisë Islame dhe sigurisht në ndonjë sikur e kemi për shkak se Bashkia Islame e Republikës Kosovës ka shpërndar në fakt në ka pajis me disa dhurata për të vezlit dhe ne do të bëjmë përpjekje të shpërndajmë ato dhurata, nuk është një shumë i madh, po ato qindra dhurata për fëmijët në qendër të qytetit inshallah. Organizimi i bukur dhe hoxh, edhe ju si hoxhallar të tjerë jeni vazhdimisht me shikuesit tanë që ofroni emisione të ndryshme, tematika të ndryshme. Çfarë mesazhi keni sot? Çfarë mesazh urimi keni sot për shikuesit? Mesazhi im për gjithë shikuesit tuaj të nderuar dhe shumë të respektuar është në këtë ditë të madhe, e cila është një prej ditëve më të bukura dhe më madhështore të Allahut, fuqiplot Programi, dhe në skriuesin fuqiplot që rreth parë ti pranoi
lutjet dhe adhurimet tona, të na forcoj besimin ton. Dëshiroj çdo të mirë, begati, mirësi, lumturi, harmoni, dashuri në familjet e tyre. Uroj që Allah të na ruan neve, familjet tona, popullin ton, shtetin ton, vendin ton, dinin ton dhe mbaru umetin e Muhamedit alayhis salam. Dhe për fond, sikur sot jemi të gëzuar në këtë ditë të Kurban Bajramit, uroj që çdo herë fytyrat tona të jenë të gëzuara larg hidhrimit, urrejtjes, armiqësisë, mirës dhe xhelozisë. Dhe ndonjëherë ju i përgëzoj për punën shembullore që e bëni, Zoti ju shpërblet. Amin. Amin edhe juve. Faleminderit shumë hoxh për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti ju ruaj, selam aleikum. Aleikum selam, kalofshi mirë, ishte pra hoxh Enes Goga, kryemam i PS, i cili përcolli atmosferën në qytetin e PS, tregoi që ka pat edhe organizime këto që janë në dobi të njerëzve në nevojë. Përveç që vizitave të personalitetet të ndryshme të qytetit PS që hoxha i përmendi po ashtu se Bashkia Islame, Këshilli i Bashkisë Islame Pej është edhe duke shpërndar mishin e Kurbanit. Madje edhe pranon mishin e Kurbanit nga ata cilët dëshirojnë të dhurojnë për kur jemi këtu, ne kemi një informacion se Bashkia Islame e Kosovës gjatë këtyre 3 ditëve do të shpërndajë mish të Kurbanit 15.000 familjeve gjatë 3 ditëve të festës së Kurban Bajramit. Për këtë festë Bashkia Islame pritet pra që të shpërndajë rreth mish rreth 15.000 familjeve. Madje në një intervistë për mediat, zëdhënësi Ahmet Sadriu ka thënë se Bashkia Islame pritet të shpërndajë 15.000 familjeve mish të Kurbanit këto ditë, por edhe gjatë tër vitit do të shpërndajmë. Po ashtu e ndalim edhe për nevojat tona, për nxënësit e medresës, është shprehur zëdhënësi i Bashkisë Islame të Kosovës, zotri Ahmet Sadriu. Unë të gjithëve u auroj festën e Kurban Bajramit me lutjet e Zotit që mëshira, paqja e tij të mbretërojë mbi familjet tona, të mbretërojë solidariteti, humanizmi, të afrohemi atij që ka nevojë, të vizitojmë njëri tjetrin dhe të gjallërojmë këtë festë, ka përfunduar urimin e tij zëdhënësi Sadriu. Do të vazhdojmë tutje, do të shohim një material tjetër dhe dashur miq. Kemi materialin që flet për Qabën, shohim veçantitë dhe detajet që i kemi sjellë nëpërmjet këtij materiali. Qabja është vendi më i shenjtë i muslimanëve në të gjithë botën. Ajo gjendet në qendër të xhamisë së Haremit, në Mekë të Arabisë Saudite. Kudo në botë, muslimanët kthehen me fytyrë nga Qabja gjatë faljes, të njohur ndryshe si kibla, drejtimi i faljes. Qabja është rindërtuar disa herë, kjo për shkak të katastrofave natyrore. Sipas historianëve, ajo është rindërtuar 12 herë. Restaurimi i fundit është kryer në vitin 1996 duke përdorur teknologjinë më të fundit me synimin për ta forcuar dhe për ta bërë rezistente ndaj katastrofave. Ngjyra e kisuas, mbulesës së Qabës, ka ndryshuar. Ajo nuk ka qenë gjithmonë e zezë. Më herët profeti Muhammed alayhis salam e kishte mbuluar me një copë të bardhë. Gjithashtu, mbulesa kishte edhe ngjyrën e kuqe dhe të gjelbër, ndërsa tani e një kohë e ka këtë ngjyrë. Çdo vit, kjo mbulesë ndërrohet nga mirëmbajtësit e Qabës. Ky ndërrim ndodh pikërisht në kohën e haxhit, derisa haxhilerët kryen ritualin e hedhjes së gurëve në Mina. Forma e Qabës ka ndryshuar. Në origjinë, bazuar në themelet e hedhura nga profeti Ibrahim alayhis salam, Qabja kishte formën e shkronjës D. Ajo mori formë kubike pasi u rindërtua nga kurejshët para ardhjes së Islamit. Ata nuk mundën ta ndërtojnë të gjithë strukturën për shkak të mungesës së fondeve. Pjesa e mbetur jashtë sot quhet hatem, pjesa në formën gjysmëhëne dhe shënohet nga një mur i vogël. Qabja dikur ka pasur më shumë se një derë. Në origjinë, Qabja ka pasur 2 dyer, një për të hyrë dhe një për të dalë. Ajo gjithashtu ka një dritare në një nga muret e saj. Aktualisht, Qabja ka vetëm një derë dhe asnjë dritare, edhe pse gjendet një derë e brendshme që mundson ngjitjen në taracë. Çfarë ka brenda Qabës? Në pjesën e brendshme të Qabës gjenden 3 shtyllat në të cilat varen kandil. Mes shtyllave gjendet një tavolinë e vogël ku vendosen parfume. Në mure varen pllaka me emra në përkujtim të sundimtarëve që e kanë restauruar. Një copë e gjelbër e zbukuruar me ajete kuranore mbulon pjesën e sipërme të mureve. Muri i djathtë
Ka një derë të artë të quajtur Bab el Tauba, dera e pendimit, që lidhet me shkallët përmes të cilëve mund të ngjitesh në tarac. Guri i zi është thyer. Guri i zi dikur ishte një gur i madh dhe i plot, por aktualisht ai përbëhet nga thuajse 8 copa me madhësi të ndryshme të futura brenda një kornize argjendi. Dëmtimi është shkaktuar nga një numër ngjarjesh fatkeqe, përfshi përmbytjet, rrethimet dhe vjedhjet. Korniza e argjend është bërë nga Abdullah bin Zubeiri. Familja Al-Sheibi ka qenë kujdestarja e përhershme e Qabës. Ata kanë qenë kujdestarët e Qabës gjatë 15 shekujve të fundit. Qelësi trashëgohet nga pjesëtari më i moshuar i familjes. Ceremonia e pastrimit të Qabës organizohet 2 herë në vit. Ceremonia e pastrimit mbahet gjatë muajve Shaban dhe Dhulkade nga familja Al-Sheibi. Një solucion i posaçëm pastrues përgatitet me ujë zemzem, ujë trandafilësh nga Taifi dhe vaj Oudi. Guvernatori i Mekës fton udhëheqës të ndryshëm për të marrë pjesë në ceremoni. Dikur dyert e Qabës ishin të hapura për çdo. Fillimisht, kushdo mund të futej dhe të lutej brenda Qabës, ndërsa numri i peligrinëve që donin të futeshin brenda saj u rrit. Qabja s'mund të ishte më e aksesueshme nga kushdo. Tashmë ajo hapet me raste për miq të veçantë. Tavafi, rrotullimi rreth Qabës, nuk ndalet kurrë. Një nga gjërat më të mahnitshme rreth Qabës është se tavafi rreth saj nuk ndalet kurrë, përveç kohës kur kryhet falja kolektive. Edhe gjatë incidenteve, për shembull gjatë përmbytjeve, njerëzit kanë bërë tavaf duke notuar. E pam pak më herët shikues të nderuar, materialin që fliste për Qabën, për kuriozitetet të ndryshme, ndërto u përmend edhe fakti se tavafi nuk ndalet asnjëherë normalisht përveç në ditën e Arafatit, ndërkohë edhe në këto momente shumë qindra mijëra haxhiler janë duke bërë tavaf rreth Qabës pasi kanë hedhur kanë bërë hedhjen e parë të gurve, siç bëhet pra këto ditë, sidomos sot, pastaj edhe nesër do të vazhdojnë dhe pas nesër të bëjnë hedhjen e gurve. Ndërkohë tani sapo e pam drejt për drejt nga Meka që kishte shumë haxhiler të cilët janë rrethuar rreth Qabës dhe po bëjnë tavafin për të vazhduar pastaj edhe me ritualet të tjera. Ne kemi edhe ndonjë detaj tjetër, ndonjë fakt tjetër që është i rëndësishëm për ta përmendur? Patjetër, me qenë se ndoqëm reportazhin për Qabën gjatë viteve, pra Qabja ka pësuar ndryshime të ndryshme, cilat janë evidentuar në histori. Për shembull, në vitin 134 Hijri, kalifi i parë Abbasit kërkoi vendosjen e ndriçuesve në rrugën nga Kufja për në Medinë, nga Kufja e Irakut për në Medinë për të lehtësuar udhëtimin e haxhit. Kjo rrugë madje u shënua me milje në mënyrë që udhëtarët haxhinj ta dinë edhe sa rrugë ka mbetur dhe sa rrugë ka kaluar dhe sa milje kanë mbetur për të arritur në Mekë. 4 vite më vonë, në vitin 138 Hijri, Gjafer el Mansur, kalifi i dytë Abbasit, urdhëron zgjerimin e Qabës dhe restaurimin e ndërtesave ekzistuese përreth në Mekë, të cilat shërbejnë për kryerjen e haxhit. Vite më vonë, në vitin 160 Hijri, kalifi El Mehdi urdhëron heqjen e mbulesës së vjetër të ndërtesës së Qabës dhe vendos një mbulesë të re më ndafshi, por përgjegjësi i Mekës njoftoi përgjendjen jo të mirë të Qabës dhe kërkon restaurimin e saj. Në këtë rast, kalifi Mehdi kërkon që të sillen 30 milion dirhem nga Iraku, 300.000 dinar ari nga Egjipti dhe 200.000 nga Jemeni. Ai po ashtu urdhëroi që haxhinjve të sillet akull gjatë haxhit për shkak të pas një traditë që vazhdon edhe sot e kësaj dite. Gjithë haxhinjtë që shkojnë për të kryer haxhin tregojnë se banorët vendas u japin ujë, u japin akull, eventualisht dikush mund të ketë mjaft vab dhe mund të ketë vështirësi, e spërkasin me ujë dhe japin akull që të freskohet dhe të mos ketë vështirësi. Pra, po përsëritet sërish, pra po përmend se organizimi është mjaft i mirë, haxhilerët, megjithse kjo ka sakrificë rituali i haxhit, mirë po haxhilerët vazhdimisht freskohen
dhe janë në kujdesin, janë në mbikëqyrjen e organizatorëve. Gjithashtu po ashtu në vitin 162 Hijri, Kalifi Mehdi urdhëroi ndërtimin e pushimoreve më komode, më të rehatshme për haxhin që udhëtonin prej Kufës për në Mekë, ndërsa disa qindra vite më vonë, në vitin 433 Hijri, një grup i haxhinëve nga brigjet e lumit Volga të Bullgarisë arritën në Bagdad. Në bisedë me vendasit, ata thanë se vinin nga pjesa qendrore e lumit Volga të Bullgarisë, vend ky që gjendej mes turqëve dhe sakalibëve dhe se sapo kishin pranuar islamin dhe pasonin medhhebin Hanefi. Këto ishin disa dhëna që kanë të bëjnë me restaurimin, me zërimin e Qabës, me shënimin e miljeve të distancës për ditur se sa kohë kanë kaluar, sa milje dhe sa kanë mbetur për në haxhe, për në Qabë, po ashtu edhe për ndriçimin e rrugëve. Po. Dhe është rëndësishme ajo që e kuptuam edhe një herë për haxhilerët tanë, të cilët janë shëndoshë mirë, po kryejnë me shumë komoditet ritualet e haxhit, organizim ky i organizuar pranë nga Bashkësia Islame e Kosovës dhe kështu ne po arrim kështu drejt fundit të këtij emisioni festiv, Vegim. Padyshim këtu arritëm në fund të emisionit sotëm, bujare edhe një herë urojmë të gjithë shikuesit që të kalojnë mirë në këto ditë festive të Kurban Bajramit, që Allahu t'u pranoj sakrificën dhe veprat e tjera të muajit Dhulhixhe, të 10 ditëve më me vlerë të këtij viti. Dhe shikues nderuar, këtu po e përmbyllim emisionin e sotëm festiv kushtuar festës së madhe të Kurban Bajramit. Ju vazhdoni të çndroni edhe me temë programin ton festiv, ku do të jenë vazhdimisht gjatë ditës materiale të ndryshme dhe sigurisht vazhdoni të kaloni bukur, të uroni njëri tjetrin, të vizitoni familjarët dhe farefisin dhe të keni momente të bukura gjatë këtyre ditëve festive. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirupafshim në emisionet e tjera. Selam aleikum.